Pse duhet të paguani tatimin në pronë? Mjetet e mbledhura nga tatimi në pronë mundësojnë që në Prishtinë të ketë shkolla të sofistikuara, qendra mjekësore e spitale me kushte më të mira, hapësira të gjelbruara e ajër më të pastër, transport publik komfort e më të shpejt, qytet më të mirë për gjithë banorët. Duke kryer obligimin e tatimit në pronë, ju ndihmoni Komunën e Prishtinës të investoj drejt për drejt për kushte dhe një jetë më të mirë për ju. Pagesa e tatimit në pronë ndihmon zhvillimin e Prishtinës. Se Prishtina është e jona.